Kryeministri Albin Kurti tha se ditët e fundit ka menduar shumë për Irlandën Veriore dhe se si historia e saj është lidhur me atë të Kosovës në një ligjërim që pati në Queen's University në Belfast. Ai foli edhe për mosmarrveshjet me Serbinë, ndërsa përmendi marrveshjen e arritur para një viti. Ne kemi arritur një marrveshje. Presidenti i Serbisë tha po për të mos nënshkruar dhe tani është penduar që ka thënë po. Nuk është e lehtë të mbetesh mbështetës si një marrveshje kur pala tjetër vazhdimisht e shkel, e denigron dhe e refuzon atë. Por ne në Kosovë kemi një përtham të palëkundur të optimizmit. Ne kur nuk mund dhe nuk do të heqim dorë nga shpresa. Fakti që ne nuk e kemi braktisur marrveshjen pavarësisht përpjekjeve të përsëritura të Serbisë për ta minuar atë, është një dëshmi e përkushtimit ton të hekur për paqen me Serbinë dhe me të gjitha shtetet e botës. Është gjithashtu një dëshmi se sa shumë e vlerëson partneritetin ton me BE-n dhe SHBE-n, potencoi Kurti. Kryeministri tha se siguria e Kosovës nuk është vetëm prioritet kombëtar, por edhe europian, duke përmendur edhe luftën në Ukrainë. Kan kaluar 2 vjet që nga fillimi i luftës në Ukrainë, janë humbur jetë të panumërta të pafajshmish, me 6 milion refugjat që ikën nga vendi dhe miliona të tjerë të zhvendosur brenda vendit. Kjo ngjarje tragjike ka nënvizuar se autoritarizmi rus përbën një kërcënim të prekshëm, jo thjesht teorik. Ne duhet ta përshtatim politikën tonë me realitetet e kërcënimeve me të cilat përballemi, theksoi Kurti, duke shtuar se nevojitet përgjigje me forcë. Kryeministri Edi Rama dhe komisioneri BE-s për zgjerimin dhe fqinjësinë Oliver Varley, në një konferencë për media pas samitit rajonal mbi planin e rritjes dhe konvergjencës, folën për të përshpejtuar hyrjen e rajonit në BE. Komisioneri Varley tha se vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor do të marrin 6 miliardë euro ndihmë. Ai tha se deri në vitin 2027 rajoni do të marrë një intensitet ndihmë. Shumica reformave kanë koston e tyre financiare, por jemi të gatshëm të zbusim koston da udhëhesit të KE-s kanë vendosur. 6 miliardë euro duhet të ndihmojnë rajonin. Kjo është asi e fondeve që jepen vendeve antare. Deri në vitin 2027 rajoni do të marrë të njëjtin intensitet ndihme. Pas 2027-s do të ishte e vështirë që rajoni të thoshte nuk jemi gati akoma. Në 10 vit rajoni duhet të dyfishojë ekonominë. I pyetur nëse do ta lejojë BE-ja Greqinë që të bëhet pengesë për integrimin e Shqipërisë, Varley tha: Veprat tuaja kanë treguar çfarë keni arritur. Mos harroni ku ishit në tetor të vitit 2018 e ku jeni tani. Jemi të dakordsuar në Bruksel se Shqipëria është gati të hap grup kapitullin e parë. Unë nuk e kuptoj pse nuk e marrin dot këtë vendim, edhe pse kuptoj rëndësinë e marrëdhënieve të mira me fqinje që nuk ndërtohen nëse pengon jetën tes përpara. Shpresojmë që në muajt në vijim të kalojmë te negociatat, sepse duam të hapim grup negociatet e para. Nga ana tjetër, Rama deklaroi se në këto 10 vite pas procesit të Berlinit, rajoni nuk ka përparuar se duhet për shkak të mendësisë, gjithashtu shtoi se po përgatiten për të firmosur për të tjera marrëveshje dhe flitet për qindra miliona. Arsyeja që për 10 vite nuk arritëm që të përparonim as sa do të donim, ishte mendësia dhe ndryrja retorikës së politikës së brendshme kundër mendësisë sonë. Pengimi çakullimit të kamioneve është kundër frymës së procesit të Berlinit. Nëse do t'i bëjmë gjatë së bashku, do të jemi mirë. Plani i rritjes është procesi i një rezultateve të reformave. Në Shqipëri do të ecim përpara me një valë reformash. Analisti ushtarak Aleksander Radić theksoi se Turqia dhe Kosova po ndërtojnë një vëllazëri në armë, e cila, siç thekson ai, është pjesë e planit më të gjerë të Ankaras për të ndërtuar një urdhë dhe për të forcuar ndikimin turk në Ballkan. Radić potencon se Turqia e pajisë KBS-n me armë nga më të ndryshmet. Ai thekson se deri para disa vitesh, Kosova pritej të paguante faturën për armët, por tani ajo faturë nuk është më aq e rëndësishme, sepse siç thot ai, imperativi politik i Ankaras është të forcojë ndikimin e saj në Ballkan. Analisti përkujton se pjesëtarët e KBS-s kanë patur mundësinë të marrin pjesë në formatin më të gjerë të serviteve të anëtarëve të NATO-s në Turqi dhe se kanë pasur gjuajtje të drejtpërdrejtë në terrenin turk. Mirpo Radić thekson se prania ushtarake turke në Kosovë nuk është vetëm ajo që shihet dhe thuhet, por se ka shumë që çuditërisht po ndodh rreth aeroportit të Gjakovës. Sipas tij, nuk ka dëshmi se ato avion janë në pronësitë të KBS-s, sepse atëherë do të ishin në kontrollin e KFOR-it, përkatësisht NATO-s. I pyetur nëse mbështetja turke e forcon vetbesimin e Kosovës në nivel ndërkombëtar dhe e trimëron Prishtinën për planet e saj ushtarake, Radić vlerëson se Prishtina ka pasur mbështetjen e shumicës së vendeve perëndimore dhe se ajo kurrë nuk është vënë në dyshim nga fuqitë kryesore nga lista e NATO-s apo anëtarët e BE-s, se Kosova është shteti pavarur.